Një tjetër shans i artë për Shqipërinë për të dalë me medalje nga lojrat olimpike të Parisit. Mundësi Islam Dudaev, pavarësisht eliminimit në çerekfinale pas humbjes me rezultatin teknik 11-0, është rikthyer në garë për ripeshkim për medaljen e bronzë. Kjo pasi sportisti nga Irani, Rahman Amouz Atkalili, i cili e mposhti në garën për gjysmë finalen, ia ka dalë të jetë finalisti pas fitores me mundësin hungares Musukaev. Por për Dudaev, fati ka buzëqeshur dy fish, pasi kundërshtarit i Amerikan Rutherford është tërhequr nga gara dhe sportisti shqiptar kalon automatikisht në finale. Tashmë, Dudaev ka vetëm një garë për të luajtur për të arritur medaljen e bronzë.